Besoj që nuk morëm kohë pa fund për ta pasqyruar në mënyrë shumë përmbledhur një proces me kaq shumë fakte, me kaq shumë ndërveprime, që sidoqoftë është, besoj unë, e rëndësishme që të qëndroj si një pasqyrë në sytë të gjithëve, si që jemi ne këtu. Pa dyshim, ne që jemi këtu, sidomos ne që jemi këtu në katë parë, s'po flasë për ato dy në katë dytë, po ne që jemi këtu në katë parë, s'jemi më të mirë dhe mundshëm, nuk diskutohet. S'bashku dhe me ato në katë dytë, bëjmë një grup më të mirë se sa që jemi ne në katë parë, po prapë s'jemi më të mirë dhe mundshëm. Po ma thoni do të se ku keni parë më të mirë? Partia Socialiste nuk është më e mira e mundshme. Po ma thoni do të ku ka më të mirë? Punët tona nuk janë më të mira dhe mundshme, po ma thoni do të kush ka bërë punë më të mira? Kush ka bërë shkolla më të mira? Kush ka bërë kopshe më të mira? Kush ka bërë qerdhe më të mira? Kush ka bërë spitale më të mira? Kush ka bërë qendra shëndetësore më të mira? Kush ka bërë qytete më të mira? Kush ka bërë reforma më të mira? Kush po e bën drejtësinë më të mirë? Dhe kush mund ta bëjë më mirë? Vetëm ne që jemi të vetëdijshëm se nuk jemi më të mirët, dhe çdo ditë duhet bëhemi më të mirë. Dhe kjo është përpjekja jonë, kjo është përpjekja ime, dhe natyrisht kjo është edhe ajo që ju të gjithë, pavarësisht bindjeve, pavarësisht kahjeve, meritoni. Dhe dijen tonë se ka edhe shumë më mirë, dhe se ne e kemi detyrë të sforcohemi për të bërë edhe më të mirë.